Në një qese ishin hedhur gjëmtyrët, në një qese roba që kishë veshur e disa metra më tuti e zgjetur trupin undo dhe pakok i saj. Kjo ka qenë vdekja makabre një femre ende të pa identifikuar në ravonik të korqës. Nuk djetë ende sa vjetësisht e dhe ashtë mëtej për një identitet. Ajo që djetë me sigurisht mënyra monstruoze që i ka dhe në fundjetës e femrës pa emër. Kalimtar të rasi gjitha në plerat e grumbulluara në afërsi të fshatit ravonik të korqës, një trup të sobzuar njëri pak minuta pas mesnate. Skena e të mërsh i ka dytyruar ata që të njoftoni me njëherë policinë e korqës, e cilë është përbalur më njësjen e se premtes me një skenjo të zakonshme të punës rutin të tyre. Vetëm pas i ka nëritur në vëndin e njërje sa gjendë policorë kam parë se bëjë fjalë për një kufon pakok, të cilës ishin prerë këmbët e duart. Ajo që ka është mundur të vërtetojt nga këqyret e para ka qenë përcaktimi seksit femër të trupit, por e zemë të eper. Me ekspertizat e para ka rezultuar se gjumëtyrët e gruas e anjetur në një qese, ndërsa trupin u dolar këtyre. Në një qese titër kanë qenë të paketuar a robat e saj. Policia thotë zyrtarisht se trupit e masakruar nuk është gjetur ende koka. Nga në titër burimet të besuash me theksoj se grua e është të rrë fillimisht me thikë, e më pasë në mënyrë barbare janë prerë me sepa gjumëtyrët e trupit. Për shkak se etimet janë endë në fazën fillestare ku pritet një ndim dhe nga ekspertiza mjeko ligjore, policia bënd me dje se është ende herët për të përcaktuar motiva po pisa që do të qonin drezbardhës në gjarjes. Dretoria e policisë e korqës si bën apel gjdo familje i që të denoncojnë në polici gjdo rast mungeset e familjarëve të tyre, pasi vetëm në këtë mënyur mund të zbulojt më të i përredh gruas pa fytyre pa emër. Afro 5 vjetë më parë në 21. të 2006, rrethurës gjashtë të mbëdhjet në urat e rezervuarit të zalherit, u gjithë ku e masakruar e një femre trupi së cilës ishte ndarë në pjesë të barabarta e ishte futur një qese plastike. Femra vëzhdo në të jetë ende pa emër dhe përngjari nuk asë një person të arestuar. Dosja u hetua nga FBI-a për pa rezultat.